doja dhe 10 arsye se pse duhet ta përdorim repën në sallata, kuzhina dhe pse jo në kuzhinën tonë mos sjellim një recetë të tillë, pra një tarator me rep. Çfarë kemi bër? Kemi marr repat, i kemi grirë në grirsen e qepës. Dhe do t'i shtojmë Albana madhamua të drejtë të detyrë. Ma e ke të drejtën legjitime, morale shpirtërore. Po servirim recetat dhe jemi me vones. Po, jemi me vones. Shtojmë kosin. Pa tjetër bimët aromatike, që Albana nuk i aron asë një herë, po asë një herë ama. Në buzhin, kopër majdanos kam këtu, pudrën, të cilën do t'i agrim, opa, ja kështu në copëza, ose dhe në rende, por edhe në copëza është shumë mirë, vajnë e ullirit, të këtasi, dhe sasin e kripës. Asgjë tjetër. Një tarator fantastik, i shëndetshëm me të gjitha përfitimet që edhe ju i dëgjuat nga materiali i përgatitur. Tarator me repa, në dy hapa të thjeshtë. Kos, repa të grira, hudhër, koper majdanos, vaj ulliri dhe krip. Ju bëft mirë. Shijoheni. Shumë dashuruar. Na lumë shënduar gjithashtu dy recetat e tjera kanë dalë shumë të mira sot. Dhe shpresojmë t'i kemë pëlqyer edhe anvisat tona, ne do ju falenderojmë dhe do t'ju kërkojmë të klikoni në kanalin tonë në YouTube Reze Dielli, ku do t'a na bëni patjetër dhe subscribe. Shihemi nesër së bashku, ndërsa pas pak do t'jemi në bisedë.